denion, do me dhënë, që është jo konvencional Donald Trump këtë dim, por që të thot ju hëngër të Rusi, po nuk paguat, kjo është e të mërshpja e historisë. Tani, me gjithse Alibalin e kemi nga Shkodra, është përmena shpen, duhet me keni marrë me besu që ka po thot. Me pas prik, kurse si. Të mos arrojnë, së unë e përmëndan, fillim që angazhimi për të përmbushur 0.1% në vjetor të prodhimit të brendshëm bruto për të mbritur në 2% është, pa nuk është se unë e lash pastën. E dyta. Shiqë, vetëm një gjë Derion, kjo historia e 2% nuk është historia e ngritur nga Trumpi. Këtë shqetësim e ka pas përpara, e ka pas përpara Obama, i cili ka pasur prapë replika të forta, por që të vijë në diskutim aleanca, të vijë në diskutim Neni 5, të vijë në diskutim shpërbërja, kjo është pjesa e rrezikshme. Që në samitin e Wellsit të vendosur, po thuaj se në thonjë zyrtarisht përmbushja e 2% pa 0.1% në vit. Ndërsa Shtetet Bashkuara nuk janë alati NATO-s. Ata janë garantues të ekzistencës së NATO-s. Traktati i Washingtonit, i pas luftës, traktati i Washingtonit, i pas luftës dytë botërore, më thoni, lutem, kush mund ta zhbëj? E kuptojmë dot që janë gati 70 vjet paqe sportuar për shkak NATO-s. Pikërisht pra, për shkak të Shteteve Bashkuara. Po pikërisht kjo i llaktarisë europianët pra. Domethën një tërheqje europianët. Alban, më fal pak, se nuk i llaktarisë europianët dhe veçanërisht qendrimin e papajtueshëm gjermanisë për hir të interesave të saj të bashkimit kundrejt popujve të tjerë me të njëjtin problem. Kur u pushtua Gjorgjia, kur u blokuan anijet e flotës amerikane në portin e Potit në Gjorgji, kur pati problemet pa në territor me Abkazin dhe me Osetin, kur kemi transdisnë tani, përse të tjerët nuk shqetësonin në europianët dhe vetëm Donald Trump i e shqetëson. Kjo nuk do të thotë që mua apo dikët tjetër, ku është atë që pëndodhë në bën Trumpist. Unë po them përse është kjo prirë, si përse dhe në presidencën e partë të Trumpit, në gjatë kushatës, gjithmonë sulmet ishin tek ai, ndërkohë që rezultatet e të mandat ishte zero i të gjitha tyre që tha. Tani, zero i atyre që tha? Jo, nuk ishte zero. Treqja nga Afganistan ishte një mënyrë e menaxhimit të Trumpit. Më tepër se sa të mbaj. Ndërprerja me Iranin e programit po ashtu. Treqja nga Siria po ashtu. Hyrja në dialog me Korenë e Veriut. Treqja nga Afganistani ishte e prishme kjo me kone presidencës Trumpit, por edhe më herët. Pa ata nuk bëjnë për dërë gjithmonë. Po nuk më thërëm i gjë. False, ndoshta edhe Skype-i nga kryo një për mund të gjimit të ndërshjel. Jo, këtë drejtë, se jam pakën 10 ose 15 sekona më mbrava. Pra nuk e kontrolloj do të kur e them fjanën për dëgjuar çfarë thonë. Ndërkohë që ka diskutime për NATO-n, që të ketë një aliancë më të gjerë në paqësor. Më lejoni të kujtoj se historia flet më mirë se sa ne të gjithë bashkë edhe tek e tek. Sulmi i Japonisë në Pearl Harbor u bë pikrisht sepse Shtetet Bashkuara nuk lejonin as një lloj bërmëtarie tregtare ekonomike që të kishte ndikimin e Japonisë për shkak se ata hynë në Manchuri. Pushtuan Kinën dhe i detyruan japonezët më pas që të pushtonin arkipelagun e Malezisë dhe Filipinat e Timorit Lindore për Timor, pra vendosën autoritetet e tyre si çfarë bënin. Dhe Japonia u mbijetonte, pra perëndia e vendit mbijetonte pikërisht me burimet natyrore të Malezisë, nuk e kishte këtë mundësi. Okej. Është vështirë që dikush të lë Guamin, brigjet e paqësorit e të është sigurisht nuk e besoj se do të kenë prirje për të tillë. Janë thjesht ta dëgjoj.